Partia Socialiste i është rikthyer edhe një herë debateve për kodin zgjedhor, pas antetatit që bëri kushtetutës së vendit duke ndryshuar atë në mënyrë të njëanshme. Prekja e kushtetutës nga vetëm një parti është një krim politik që do të ketë pasoja fatgjata në jetën e vendit. Presidenti vendosur nga Partia Socialiste me këtë akt do të sjellë efekte për qeveritë e tjera, duke vendosur standardin e rrezikshëm, mund të bëjë çdo gjë me strukturën që mban në këmbë të gjithë republikën. E ndërsa ligji themeltar i shtetit u ndryshua për çështje që lidhet me zgjedhjet dhe mosmarrje konsensusit nga opozita reale politike e vendit, e kthen këtë vendim në shenjën më të qartë të autoritarizmit. E përsa u përket ndërkombëtarve, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian kishin një rol kryesor në negociata për marrëveshjen e 5 qershorit mes qeverisë dhe opozitës reale. Marrëveshja që u firmos në rezidencën e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës nuk i zgjidhi të gjitha problemet e zgjedhjeve, por riktheu normalitetin politik dhe futi opozitën reale në institucionet e vendit. Futja në garë dhe në institucionet e opozitës reale është ajo që intereson më pak se çdo gjë tjetër kryeministrit Edi Rama. Këto vite, Rilindja kuptoi se vendi dhe qytetarët mund të drejtohen me opozitë false dhe parimet demokratike nuk kanë asnjë vlerë. Dhe për këtë arsye, shpikën dhe ndryshimet në kushtetut, ndalimi koalicioneve parazgjedhore dhe hapja e listave. Çështje të tilla as nuk kanë qenë ndonjëherë në programin e Partisë Socialiste, dhe as nuk janë përmendur nga Edi Rama si probleme të zgjedhjeve. Të gjitha këto u sajuan në momentin e fundit me shpresë se opozita do të largohej nga këshilli politik dhe do të shpallte bojkotin e zgjedhjeve të radhës. Loja e Edi Ramës është e qartë. Do zgjedhje pa opozitën dhe do që t'i vjedh ato në tavolinë me qindra mënyra që do të shpiken me prekjen e ligjeve themelore të shtetit. Këtë maskarad rilindase, ndërkombëtarët nuk e ndaluan dot. Nuk e ndaluan Partinë Socialiste dhe Kuvendi Legjitim që të prekte kushtetutën. Alibia se ndërkombëtarët nuk ndërhyjnë në punët e mbrojtshme është një prall, sepse nuk e beson askush. Ashtu siç ndërhyjnë me SMS ndaj deputetëve për të miratuar reformën zgjedhore rreth 5 vite më parë, të njëjtën gjë mund të kishin bërë dhe në ditën që Edi Rama fliste për marrëzi dhe votoi kushtetutën e re. Shumica e atyre deputetëve që betohen për kokën e Edi Ramës, nëse diplomatët do të kishin çuar mesazhet e duhura, do të ishin të parët që nuk do ta votonin. Sigurisht, ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian patën reagime të forta kundër ndryshimeve kushtetuese. Pakënaqësia ndaj shkeljes së marrëveshjes së 5 qershorit dhe ndryshimit të kushtetutës ishte i dukshëm. E ndërsa zhgënjimi diplomatëve ka qenë më i fortë ndaj rilindjes në takime informale, por sado të mërzitur të kenë qenë me Edi Ramën, fakti është se ndryshimet kushtetuese u votuan dhe ato kanë hyrë në fuqi. Deklaratat e tyre nuk zgjidhen asnjë çështje dhe ndërkombëtarët u dukën të dobët dhe të pafuqishëm para kryeministrit të një vendi të vogël ballkanik. Seria e shkeljeve kushtetuese dhe ligjore të kësaj qeverie nuk ka të mbaruar. Këto ditë po përgatitet akti i dytë i talljes së rilindjes me kushtetutën, opozitën dhe ndërkombëtarët. Në kodin zgjedhor do të përcaktohen ndalimi i koalicioneve parazgjedhore dhe hapjen e listave vetëm me 30%, vetëm kaq sa i duhen Edi Ramës. Mirë po, këto ndryshime hedhin në koshin e plerave marrëveshjen e 5 qershorit, si dhe japin avantazh politik në zgjedhje qeverisë në mënyrë të pandershme. Opozita e ka dhënë qëndrimin e saj duke dalë kundër ndryshimeve të tilla që bëhen vetëm 6 muaj para zgjedhjeve. Tashmë ndërkombëtarët duhet të flasin qartë dhe të ndalojnë këtë maskaradë. Në lojë është jo vetëm procesi zgjedhor dhe stabiliteti i vendit, por edhe imazhi ndërkombëtarëve në Tiranë. Ata duhet të flasin si garant të marrëveshjes politike mes qeverisë dhe opozitës reale, madje duhet ta bëjë këtë gjë që tani. Nëse rilindja miraton ligjet dhe bën fakt të kryer, qëndrimi ndërkombëtarëve nuk do të sjellë asnjë dobi.